Me dikje. Të tema, ku po flitet. Llau, kja me s'di të shka. Veç mume. S'di këmi qysh du ja po me këta do më pejgamberi shko të nërë. Me babë, mi shku se i mirë, mi i mirë, me dikje, mi shku. Po këtë ki llogariti. Me dikje. Në temë jena, me dikje. Ku shkoj, ku des me babën, me sop. Apet ku le vallai me anis me këtu duhet. Më bo, ta ma kishë s'më di. Besom kishë s'më di me dikje më bo. S'di sa kishë s'më di mi blete te kush ka kriju për herë parë, se këta se dim bash kush ka kush ka kriju për herë parë. Unë i dal ta ma si kush ka kriju për herë parë, është s'vaj. Me ta mas ka luj koqe me ta me dikje. Bile kanë me laki të spartojnë, ai ditë që e kanë kuptu që s'ma nxojnë fare 100%. Po me dikje të mja nis do të i knu, do do, do s'di di shka. Boll ato gratë e juja, qikat e juja. Motrat keq shi din çka puna juj me dikjen. Çka do me dikjen, veç dikjen se kom llogarit bashkë. Kqyrja radakën që ka pas gjatë të tretën, pram, mas 100 sekond para 12-ës, që i llogarit me kqyr, ai ka ra Allahu me kuptue, si me më rrugë, po kiametin, bo, po tu, nuk kiametin, ashtë, po s'me rrej kari me dikjen, bërqia shi mëdre me dikjen, një në fund i rup, kanë di ma grep, indi trup, fanqi ma grap, kindi trup. Dhe i shkreti i nesa para këqyri. E për i shimi, s'ka si pa, ti po, po mi dalë, po ku me, se po thëj, më falë me dikjen duhet, mi ahnu atë gjëgjëzën, vesh na, ta Ta më kallzu më, që është me dikje, më kallzu tjetër, una me dikje, a dan ditën të falë, o më të falë, o pejgamberi me duka pejgamberi, do të në shkue, që shki kam thonë pejgamberi këtina, se më tani, se si dihet me dikje, në është të largo, dejsa ta që, po inshallah, në njoni falet me dikje, bitneve, se di me dikje, shnosh, Veç unë e falë si di në vorë, kam i tha, falja pes vakte i kum falë, besëm pasha këtë, pasha këtë i kum falë pes vakte, në te me dikje e ta që.